Në Vlorë është çelur ekspozita e pranverë, që ka mbledhur bashkë 27 artistë vlonjat të pikturës, grafikës, skulpturës dhe karikaturës. Ekspozita ka sjellë për publikun vepra të ndryshme të artistëve, ku ndërto gjejmë dhe punime të vlerësuara me çmime ndërkombëtare. Për kryetaren e bashkisë së Vlorës, këto janë dëshmi që Vlora turistëve nuk i ofron vetëm natyrën, por mbi të gjitha ka kulturën dhe artin natyrë që dredha e cilëson ambasador të promovimit. Këtë lloj aktiviteti e bën më të bukur akoma dhe më pranveror, e bën edhe prezenca këtyre po themi artistëve të mëdhenj, kolos të Vlorës. Arben Meksi është karikaturist i vlonjat i cili sjell disa punime, ndërto veprën Bashkëjetesa, për të cilën pak ditë më parë u vlerësua me çmimin e parë në garën ndërkombëtare në Kroaci. Krahas suksesit të kësaj ekspozite, sepse ka pjesëmarrje më të madhe nga vitet e tjera, do të dëshiroja që ne të rrisim sallat e ekspozitave, qoftë me bërjen e një galerie të përhershme të artit vlonjat. Një tjetër artist vlonjat është edhe një prej organizatorëve të kësaj ekspozite, Edi Kojani, i cili shpjegon rëndësinë e të qenit bashkë si artist në shërbim të qytetit. Pranvera vjen në peizazh me momentin stilor plot ngjyra pranverore, dritë e trajtim, ndjesi e në vlera të admirueshme teknike piktorike. Ekspozita do të qëndrojë e hapur për një periudhë një mujore.